Dy pacient të pavionit të hemodializës në Spitalin Amerikan 1 ndërruan jetë këtë mesdit për shkak të djegjeve dhe asfiksisë së shkaktuar nga zjarri që përfshiu ambientet e brendshme të pavionit. Ngjarja ndodhi rreth orës 10 të mëngjesit. Sipas policisë, zjarri është vënë qëllimisht nga pacienti i hemodializës, Lefter Canaj, 57 vjeç. Ai ka tentuar të djegë pacientin tjetër, Dashamir Saraçin, 47 vjeç. Mësohet se para kësaj ngjarje, ata kanë debatuar me njëri tjetrin. Sipas policisë, dyshohet se akti është i qëllimshëm dhe i paramenduar nga Canaj, ndërsa ende nuk dihet motivi i saktë i ngjarjes. Të dy këta persona, sipas policisë, morën plagë të rënda dhe po trajtohen në spital. Nga flakët të gjetën vdekjen Hanife Mali, 55 vjeç, nga Laçi, si dhe Sanie Sulaj, 51 vjeç, nga Mamurasi. Po ashtu kanë mbetur të rënduara edhe dy infermierët të Spitalit Amerikan. Nga hetimet paraprake të policisë mësohet se Lefter Canaj ka ardhur nga jashtë spitalit me një shishe benzine dhe e ka fshehur në garderob. Më pas ai është futur në dhomën ku ka qenë Saraçi dhe dy viktimat që po i nënshtroheshin procesit të dializës. Pasi ka konstatuar praninë e Dashamir Saraçit, Canaj ka shkuar tek garderoba dhe e ka marrë bidonin me benzin duke i vënë atij flakën. Në pak minuta zjarri përpiu të gjithë dhomën ku ndodheshin këta pacient. Personeli i pakët i sigurisë nuk arriti të ishte eficient në shuarjen e zjarrit, edhe pse përdori fikset me pluhur, po kështu veç mungesës së stafit të mjaftueshëm të sigurisë, edhe sistemi i paplotë i mbrojtjes ndaj zjarrit bëri që flakët të përpinin dhomat në pak minuta. Menjëherë stafi mjekësor nisi evakuimin e 32 pacientëve që ndodheshin në këtë pavion, duke i përcjellë në drejtim të ambienteve të tjera të Spitalit Amerikan dhe atij të traumës. Pasi ka dalë jashtë, autori Lefter Canaj ka hyrë sërish mes flakëve, por është nxjerrë nga personeli mjekësor. Dëshmitarë të ndryshëm thanë për Report TV se pacientët po thërrisnin për ndihmë, duke u përpjekur të dilin nga dritaret, të cilat ishin të mbyllura nga zgara hekuri. Mbërritja e një mjeti zjarfikës i dha fund pasigurisë, duke bërë që flakët të vihen nën kontroll e më pas të shuhen. E gjithë kjo situatë u sqarua edhe nga drejtori i shërbimit zjarfikës të kryeqytetit, Shkëlqim Goxhaj. Nga informacionet paraprake, shkaqet ka qenë një konflikt midis dy qytetarëve, të cilët të dy kanë qenë pacient të këtij institucioni. Kanë pas, me sa kemi marrë informacion deri tani, kanë pas konflikte edhe të mëpashëm, edhe këtu ka pas veprime nga një pacient për të dëmtuar pacientin tjetër me anë të djegjes. Policia sakaq nisi hetime duke arrestuar në flagrancë këtë pasdite në spital Lefter Canajn për zjarrvënje. Ai akuzohet për vrasje me dashje në rrethana cilësuese ndaj më shumë se dy persona me dashje dhe me paramendim, si dhe shkatrim të pronës me zjarr.